Qeveria është e bindur se zgjatja e fatit të vettingut në drejtësi do të miratohet në kuvent, pavarësisht se opozita ende nuk ka dhënë një konfirmim për të bashkuar votat që do ta mundsonin këtë. Dëshmi e optimizmit të mazhorancës është lista e investimeve që shoqëron projekt buxhetin e ri. Socialistët kanë parashikuar një fond të posaçëm për organin e kualifikimit, i cili do të lëvrohet çdo vit deri në 2024-ën, ndonse aktualisht mandati i tyre përfundon qershorin e ardhshëm. Disa ditë më parë, mazhoranca depozitoi zyrtarisht dokumentin që kërkon shtyrjen e këtij afati deri në dhjetor të 2024-s, ndërsa kryeministri Rama e quajti të panegocueshme këtë kërkesë. Zgjatja e mandatit organit vettingut është një domosdoshmëri dhe ky proces nuk mund ndërpritet, bazuar tek një partneritet shumë i ngushtë me partnerët tanë ndërkombëtar, me aleatët tanë strategjik, Shtetet Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Por planifikimi i fondit në buxhet nuk është shpenzimi i vetëm që qeveria parashikon për organet e kualifikimit. Ekzekutivi ka shtuar dhe numrin e punonjësve për këtë institucion. Nga 64 që ishin parashikuar në buxhetin e këtij viti, stafi për vettingun në drejtësi shkon në 76 vitin e ardhshëm. Zgjatja e organeve të vettingut është mbështetur nga ambasadoria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ambasadori i BE-s, Luigi Soreca, ndërsa ende nuk ka një datë për votimin në kuvent të këtij propozimi, i cili kërkon 2/3 e votave pasi shoqërohet me ndryshime kushtetuese.